Për të shpëtuar vendin nga keq qeverisja, si që quan ajo, opozita në Kosovë është duke kërkuar zhvillimin e zgjedhjeve të reja. Megjithatë, përveç dëshirës dhe kërkesës për dorëheqje të kryeministrit aktual Albin Kurti, tre partitë kryesore opozitare nuk po bëjnë asnjë hap të përbashkët për të çuar vendin në zgjedhje të parakoshme. Që vendi duhet sa më parë që të shkojë në zgjedhje, sepse i ka humbur kuptimi një qeverie e cila ka mbushur 3 vjet dhe krejt që ka numrojë në projekte të cilat janë realizuar qoftë me programin e saj, ka mos përbushje të pothuajse të gjitha projekte. Zgjidhja të cilën ne konstatojmë është që Zoti Kurti duhet, është në fushinë e tij dhe në detyrimin e tij që të japë mundësi qytetarëve të Kosovës që gjeni zgjidhje. E kemi kërku shkarkimin e tij vullnet që 1 vjet e 6 muaj. Zoti Kurti në strategjinë e tij e ka viktimizimin. Ne do të afrosim në interpelonca, do të afrosim në diskutime, duhet me tregu pse nuk janë shpenzu 1 miliard e 225 milion euro për 2 vite 9 muaj. Si kundër përgjigje ndaj emocionit të mosbesimit, Mimoza Kusari Lila e vetëvendosjes shpreh se kërkesa e tyre paraqet mungesë serioziteti dhe se opozita duhet të bëjë një hap përpara për dialog. Ne nuk mbështesim kërkesën për mocion mosbesimi të një grupi parlamentar individualisht, arsyet janë të shumta për të prapë thash jemi deklaruar, ndërsa ende nuk ka konsenzus brenda partive të opozitës në kuvendin e Kosovës. Duhet të ketë edhe seriozitet, edhe përkushtim të partive politike për dialog të mirëfillt. Përderisa grupimet politike të opozitës nuk e kanë këtë, duket pak sa jo serioze të kërkohen votat e opozitës për të shpërbë kuvendin apo për të mbështet mocionin e mosbesimit. Por nga në tjetër gatishmëri për të shkuar në zgjedhjet e parakoshme ka shprehur edhe vetë kryeministri Albin Kurti, duke ju referuar kërkesave të opozitës. Sipas tij ai do donte ta çonte mandatin deri në fund suksesshëm, ashtu siç edhe i ka vlerësuar këto 3 vite pushtet. Por nëse të tjerët duan zgjedhje, ai nuk e përjashton që kjo gjë mund të ndodhë.